Qëtësi ka. Lei è cinica. Che vuol dire? Cinico? Cinica që e ka gjithmonë fokusin aty ku duhet, pa S'ka emocione. gjë, do të dali vetëm ajo, no? E kupton? S'ka gjë. Pero mënyra se si flet, si artikulon, është e qetë, valla. Nuk është, për shembull, unë, në qoftë se zihem, Tje jo. unë mund të kapi kështu. Nuk e ke pa dje, Nerva. nuk e ke pa dje. Po si se pash, ai Kam është aty. debatu në lavanderi me ta une. A, jo, pra. E, tu më debatu. Për atë lëra me aty u mërzit ajo që u bë keq. Jo, Apo jo, mërzit in mas dite. generale? No, prima pomeriggio. Edhe ja nisi kështu, e rrit pak zonja, din, okej, ja nisi, më preki kështu në dur ka dalë. Thash, mos e më prek, a din, e kam besti, unë e di kush mundet me më prek e kush mundet mos me më prek kështu, edhe pse është ka dalë, a din. Se ti nuk e ke atë konfidencë me mu. A din. Po çfarë të bërtiti në sensu kështu apo të mbështeti dorën? No, o? bani kështu, edhe nuk i thash kurrë, veç thjesht mos e më prek, a din. Se ishte në gjatë debatit, Po ishte e acaruar. po, e nisi më prek, e i thash, okej, Po. Edhe pastaj vazhdoj muhabeti, unë e lëviza. Ngri, E kuptoj. unë mendoj që kjo nuk e ka 100% kontrollin. Po jo, ajo është fakt i ditur, ajo dihet. Po pas edhe Nuk ka nevojë që që nuk është diçka veç edhe që preki. si e kështu. capito. Se ishte Çfarë po edhe- bën andej Alba? Çfarë po bën? S'bëjmë në një gjë të veçantë. Ose gjë. E, Kishte unë- ndonjë muhabet këtu apo? Jo, më së që Unë gjamave jo kam ra dje, tash unë po jeni më i parë pa lavanderi. Lavanderinë e futa, unë tani duhet fus rrobat e Edës e tuat. Po, okej. Edhe Qofse si ka fut kush tjetër, po ka mbaru. E keni problem të t'juja t'i fuset në Kosovë, sikur s'përzihem dot me shumë njerëz me rroba. Edi edhe Klodi i kanë një qesk që do fusin të zeza. Parla kun. E po mirë. Ti kur i fut tuja, ta i fut vetë apo përzier me ti? No, unë i fus vetë. Okej. O, dhe unë veç me Edën. Sërse kam larë shumë gjëra unë, se unë E, po. një palë gjingse, një herë i kam veshur, unë s'jam Unë duke me i ty larë. kam la, sepse- Kam larë Vetëm bluze, dresa që mbasi ti ndon. laj me dorë. Me dorë? Okej. Jo, unë s'e kurrë lavatriçe. Do i la edhe unë tani sot pak me Asnjëherë, lavatriçe, bakteret e pantallonave me Ma unë si laj, unë e pshama me ty, okej, bokserat sepse janë di ndryshe, s'ka lidhje. So la questione igiene. Bazet tona i lanë 2 sekonda, aq sa janë ato. Po. Edhe i vët tharë. Unë asnjë rrobë s'kam la, gjitha i kam fut qese se kam probleme i përzim me Jo, njerëz. ti kur Po, kesh dhone një qese e bën gati edhe Është çështje e higjienës. Po ke një nuk kam qese qejf, fusin unë. bashkë. Po thash me këtë po se Vetëm di se bathi është e nuk futen. pastër atë As neve. unë bathit. Bathi të Veshet i Na, fusin, mashkit po janë. bathjet. Po nëse ju jeni edhe më sensitive. për Ma këtë normal, pjesa, po, pra. e, Shumë probleme. Po pra, Bëj llogarim ka nis gishti pak, nuk e di pse më ka marr pak si kështu ky gishti këtu ndërmjet. Më thar kura mu mre. edhe mua, E, ky klub E larja ka kondicion. shkatru. e ujë, a ka ajri. Dhe do ju kërkoj një Myk, kështu e në ashtu thua apo jeshile në që gisht? është ajo. Jo te lëkura pak, më ka nis si acarim. Edhe unë. Te lëkura. Do ju kërkoj travazol, si quhet. Qa është ajo travazol? O, Është travazoli anti- është për antimikotiko. Po. Se gjithsesi mos e kem kështu. Mu kam frikë edhe ma të ki posë. Edhe Normal që një ka herë fungo, një herë fungo ka është të bërë ajo, dushi. kjo është hera dytë. O, ujë aty që bëhet pëllgaqe. E nuk është mirë. Po te tualeti, brënd. Le, a e keni heq atë briskun e atë gjën në lavamani? No, kush e ka përdorur, di. se kam pa akoma. Mani jo, më kam i kam Unë e pash që ishte aty, i thash unë gocave kush e ka lënë, po s'ka. Është shumë vështirë, pa shënco. Mos me mos me Nuk e di bo- kush e mos pastru përdor. Kështu me qëllim. Kush? Everyone. Me vërtet? A se Ka kështu? mundësi edhe ajo ndodha, mos është normale. Po, të paktën të rregullojmë krevatat, se është na shef nga kamerat, është skandaloze. Okay, Çfarë Jo, të do bëjmë? me they want. Te lavanderia Pse kush ishe ti? punon? Hajde punojmë Hygerta me dhe- dolqen Edhe apo? mos ta pastrojmë Jo, ju thanë, s'po du që tash tash. Ama e ka Okej, thash mram. Hajde dhe bëjmë vetë. A që i thash mram këtina? S'kan me pastru, i thash. Ata nuk kanë me pastru, i thash i hina nesër shtëpisë natë tonë. Me i bon tonë shtëpinë, se kam problem tash atë. Ore, sot po pastrohet gjeneral shtëpia. Po jo, po pastrohet. Vabbè, però Unë sot do fshi gjithë kuzhinën brenda për jashtë bashkë me Benitën. Dikush Bravo, tjetër ti Atina. fshije. Po, let's go. Bashkë, bashkë, Po prandaj pra thash që ata, parë me letri. hy Però gjithë che detaje. peccato, raga, s'kemi priza këtu, ai. Si s'ka më Unë, unë do Kemi pastroj prizë këtu. divanet. Kaluam deri këtu. Si për poshtë gjitha, plus edhe kuzhinën nga brenda, Benita do pastroj kuzhinën nga përjashta. Po me atë. Okej, atje po te lavanderia. Okej. Si si kanë krevatat? Po, Po, rregullojmë lavanderinë, Okej, rregullojmë hajde, qa. kuzhinën se ka nevojë të pastrojmë tavolinat që Po, i pastrojmë për tokë.